që të gjitha ato u janë shpërndar juve në mbledhje. Nëse në mbledhjen e ardhshme, qeveria voton procesin e vetingut, janë të parët krerët e Ministrisë së Drejtësisë të cilët do të verifikohen. Kështu po thotë e pare e këtij dikasteri Albulena Haxhiu, e cila të martën konfirmoi se koncept dokumenti për procesin e vetingut në sistemin e drejtësisë i është dërguar ekzekutivit. Verifikimi integritetit personal të subjekteve të vetingut, vlerësimit profesional dhe të performancës si dhe kontrollit të pasurisë së tyre janë shtyllat kryesore mbi cilat është zhvilluar dhe kompletuar ky dokument dhe mbi cilat do të zhvillohet vetingu. Ky mekanizëm që pritet të ketë mandat të përkohshëm do të votohet nga Kuvendi i Kosovës e dekretohet nga Presidentja. E antarët e tij betimin do ta bëjnë në praninë të një trupe ndërkombëtare. Grupi punues identifikon dispozitat përkatëse kushtetuese që duhet ndryshuar dhe çështjet të cilat kanë nevojë të përmirësohen përmes ligjit për vetingun. E dikush që ka punuar në këtë draft dokument tregon se pse vetingu është i rëndësishëm për Kosovën. Vetingu ka qenë pra një prej kërkesave themelore që Instituti i Kosovës për Drejtësia ka bërë në vazhdimësi. Kjo kryeqëput për shkak të mungesës së profesionalizmit edhe lidhjes me politikën të sistemit të drejtësisë. Kjo është bërë qofna nga ndikimi që politika ka ushtruar te faktorët e ndryshëm të sistemit të drejtësisë. Sipas ministrës, vetëm kështu do të bëhet fuqizimi i institucioneve të drejtësisë.